Rikthehemi së bashku në transmetim të drejt për drejt, do të flasim për situatën politike ku ndodhet vendi përpara zgjedhjeve të 30 qershorit. Jemi vetëm 3 ditë përpara këtyre zgjedhjeve. Kujtojmë ditën e nesërme mbyllet fushata, më pas do të jetë ushtja elektorale dhe dita e 30 qershorit, ndërkohë që vazhdimisht jepet alarmi për një përplasje të mundshme në 30 qershor. Me mua në studio është zoti Gjet Ndoi, kryetari i Aleancës Arbënore Kombëtare. Përshëndetje, mirë se vini, zoti Ndoi. Përshëndetje, mirë se u gjet. Zoti Ndoi, partia juaj ka vendosur të hyrë në zgjedhje. Kujtojmë keni nënshkruar edhe një pakt madje me mazhorancën, me Partinë Socialiste në prill, apo jo, mos gaboj, për të futur si një koalicion i përbashkët. Pse keni vendosur që të futeni në zgjedhjet e 30 qershorit? E para është e natyrshme, çdo parti që ekziston për ta ushtruar për ta ushtruar, për të qenë një instrument në duar të zgjedhjeve, për të qenë një alternativë, dhe partitë ekzistojnë dhe ne ekzistojmë për të ushtruar, jo për të munguar në zgjedhje, jo për të bojkotuar, por për të qenë në zgjedhje, për të qenë vazhdimisht sa herë të ketë zgjedhje, sa kohë që ekziston kjo parti do të jetë pjesëmarrës në zgjedhje. Kjo është gjëja më normale për çdo subjekt politik. Për sa i përket veçorive që ka situata që kalojmë ne, se mund të ishte pyetja, ndoshta ju keni në kontekstin e kësaj, në kontekstin e zhvillimeve politike. Pse vendosni që të merrni pjesë pikërisht fokusuar te konteksti? Pika parë lidhet me faktin, e keni fjalën për, domethënë, opozita, Partia Demokratike dhe partitë tjera opozitare nuk marrin pjesë në zgjedhje. Në fakt, si ka borxh askush Partisë Demokratike, as subjekte politike, as populli shqiptar, që ka bërë një kod zgjedhor dhe sistem zgjedhor bashkë edhe me Partinë Socialiste në 2008, tani figurativisht po them, ajo godin të cilin me duart e saj e ka ndërtuar, e ka zënë brenda. Ne nuk kemi arsye pse të shkojmë për ta shpëtuar. Unë do të dëshiroja të kishte zënë brenda të gjithë arkitektet e këtij kodi. Përfshirë edhe zotin Rama, me cilin keni të dy palët do kisha dëshirën. Për sa i përket zgjedhjet dëshirojmë të jenë dhe unë kam qenë i bindur që në kryetarës që do jenë me 30 qershor, duke pas parasysh se faktori ndërkombëtar faktor determinues në zhvillimet e brendshme në Shqipëri. Kjo në radhë të parë për shkak se faktori ndërkombëtar në strategjinë e tij, amerikanë dhe europian, strategjinë e tyre, mendojnë dhe investojnë për ta integruar Ballkanin si një pjesë e natyrshme e Europës, për ta, në kuptimin e civilizimit dhe në kuptimin e trashëgimisë kulturore, për ta edhe të hapësirës ekonomike, për ta integruar në Europë. Ndërkohë që ka një kast politike dhe një kast në tërësinë e saj, e cila në fakt nuk është tamam në sinkron me aspiratën e popullit shqiptar dhe dëshirën dhe investimin që bëjnë europianët dhe amerikanët për ta integruar këtë pjesë të Ballkanit, veçanërisht shqiptarët. Tipikisht europian, pavarësisht nga problematikat dhe nga ndikimet që kanë patur her pas herë ose historia e ka dënuar të jenë në lindje, duke qenë substancialisht, duke qenë pjesë shumë e natyrshme e Europës në kuptimin kulturor dhe trashëgimisë tyre dhe të hapësirës ekonomike, dhe politikisht natyrisht do ishte gjëja më normale ne të integrohemi në Europë. Kasta jonë politike, unë du të them, meqense përfitoj nga rasti si studius, kam dhe informacionin e dur, kasta jonë politike duke filluar në fakt që kur u themeluar shteti shqiptar. Qeveritë e Shqipërisë më shumë kanë duke me politikat e tyre jo racionale, me politikat e tyre antiperëndimore, kanë qenë kastat cilat e kanë mbajtur peng Shqipërinë, e kanë mbajtur Shqipërinë në lindje dhe kanë ushtruar pushtetin e tyre ngjashëm me qeveritë pushtueset më përparshme. Me dhimbje, po kjo është një e vërtet e madhe. Sot kemi përballë Europën dhe Amerikën në aleancë me popullin shqiptar dhe kemi një kast që nuk i bindet Europës dhe komunitetit ndërkombëtar. Komuniteti ndërkombëtar që të vinë tek çështja, komuniteti ndërkombëtar në veçanti
ne shohim një investim të qeverisë dhe politikës gjermane për afrimin e Ballkanit Perëndimor dhe integrimin e Ballkanit Perëndimor në Europë, natyrisht duke qenë gjithmonë të përhershëm amerikanët e kanë investuar në Shqipëri që në vitin 1913, që në kohën e presidenti Wilson dhe luftën në vitin 1999 në Kosovë, bombardimin e Jugosllavisë, bombardimin e një vendi mes Europës për shpëtuar shqiptar nga kthetrat e lindjes. Sot, po ata kanë investuar shumë dhe besoj janë momentet finale të investimit tyre për ta shpëtuar Shqipërinë nga kthetrat e lindjes, kthetrat slavo-aziatike. Slavo-aziatike them kthetrat e influencave ruso-slave dhe influencave tjera jo pak të vogla turko-aziatike. Këtë mund ta shohim në gjitha drejtimet dhe shqiptarët e perceptojnë, nuk e kanë të vështirë fare të shikojnë involvimin e tyre në Shqipëri për ta ndikuar, për ta mbajtur të ndikuar gjithmonë përjetësisht në lindje. Me sa duket kasta politike, sidomos e viteve pas 90-s, kur ne çlirohemi nga një izolim 45-50 vjeçar të diktaturës komuniste, kasta politike nuk ka qenë mbrojtëse e aspiratave. Në veprimtarinë e saj nuk ka mbrojtur aspiratat e shqiptarëve për shkuar në Europë. Pavarësisht se e ka përdorur, ka patur vetëm parull, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe kanë abuzuar me këtë, se në veprimtarinë e tyre kanë bërë ndryshe, deri në aktualitetin që ne kalojmë. Europianët dhe amerikanët përfundimisht janë mërzitur me sa duket dhe kanë sjellja e tyre ndaj kastës politike është në konvenim të plot, është në përputhje të plot me interesin e shqiptarëve. Çlirimi nga kjo kastë politike e shqiptarëve dhe kasta në përgjithësi përfshi këtu, jo vetëm kasta politike, po përfshir biznesmenët, kapitalistët e krijuar për shkak korrupsionit qeverisës, apo media e cila është kryesisht e blerë, apo analistët të cilët në shumicën e rasteve janë të dyshimit, janë deri dhe agent të sigurimit të fshehtë të diktaturës. Dhe shohim media që kanë një influencë shumë të madhe në opinionin publik, kanë shplar trurin, ndërgjegjen, e kanë helmuar ndërgjegjen e komunitetit shqiptar, të shqiptarëve këtu në Shqipëri dhe kanë mbajtur gjithmonë krahun e një grupi politik apo një grupi tjetër që në fund fundit janë dy anë të të njëjtës medalje, janë dy këmbë që mbajnë kastën dhe të gjitha së bashku të lidhura dhe me trafikantët, parat e cilëve pastrohen Shqipëri, një pjesë e cilëve nga këto parat që kullojnë gjak, mund ta them me bindje, përdoren për të sponsorizuar politike. Ju përmendet trafikantët. Zoti Rama dhe qeveria e tij është akuzuar për lidhje të ngushta me trafikantët, ka audiopërgjime të publikuara. Ndërkohë, në një shkrim tuaj të fundit thoni se 30 qershori do të jetë dita e gjyshit për kastën e politikanëve. Ndërkohë, nga ana tjetër, përmes pjesëmarrjes tuaj në zgjedhje, kujtojmë, ju keni kandidat vetëm për këshillat bashkiake dhe jo për kryetar bashkie. Pra, për pjesën më të madhe të bashkive, automatikisht fitoria shkon tek mazhoranca. Nuk mendoni që po bëni të kundërtën dhe jo goditjen e kastës, kur i referoni goditjes kastës? Ashtu duket, loja që po bëhet tani është një lojë që nuk ka ndodhur më përpara. Në perceptimin publik është një lojë e vështirë për të kuptuar. Po unë them 30 qershori është një datë vendosmërisht e mbështetur nga amerikanët, siç e keni dëgjuar. Dakor, po ku na çon ne si shqiptar, se problemet tona do ta zgjidhim vetë apo jo? Do ta them vendosmërisht si një datë, sepse amerikanët dhe europianët duan përfundimisht të godasin ose të mos pajtohen me një precedent i cili nuk mund të krijohet në Shqipëri, sepse një precedent që mund të kishte influencë edhe jashtë saj, kur pakica kërcënon shumicën, pavarësisht nga disa drejta që ka ajo, pavarësisht nga vërtetësia e disa akuzave që mund të bëhen, nuk mund të largosh nga parlamenti. Në gjithë botën, në kohën e diktaturave edhe në Shqipëri, aspirata e atyre që mendonin ndryshe nga regjimi ishte që të përfaqësoheshin në parlament. Atë vendi më i përshtatshëm dhe të largosh nga parlamenti nuk është gjë tjetër veç se një veprim destruktiv që nuk sjell
plotësimin e një nevoje, a plotësimin e një kërkesa apo një objektivi politik, qoftë edhe thjesht politik të subjektit në fjalë, pra të Partisë Demokratike apo të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por do të sillte një precedent i cili nuk mund ta pranojë asnjë qeveri legjitimin e Europës, sepse është një atak i drejt për drejt që i bëhet sistemit. Pakicat nuk mund dot që të detyrojnë shumicën. Po zgjedhin një parti të vetme. Nga ana tjetër, ju po mendoni, kam idenë unë, ju po mendoni që thoni tani uji shkon tek mulliri i shumicës, tek mulliri i sepse ka vetëm një kandidaturë. I shumicës qeverisë. Po. Kështu duket në pamjen e parë. Nëse politika në Shqipëri, reaksioni politik dhe synimi i gjithë politikës shqiptare janë zgjedhjet lokale 30 qershor 2019, edhe unë do isha me ju, por unë them ky është një hap i cili nuk do ta fuqizoj majorancën aktuale, do ta dobësoj. Si, ndalemi këtu. Ju lutem ndalemi këtu. Si do ta dobësoj kur do marrë pjesën më të madhe të bashkive? Se dua ta bëjmë në formën e kundërargumentit. Do të marrin pjesën më të madhe të bashkive. Partia Demokratike do goditet shumë rënd në terren. Nga ana tjetër, do të jetë një gur shumë i rënd në qafën e majorancës, një fitore e thellë, një fitore pa kundërshtar, e cila kjo fitore do ta rëndonte, do ta rëndonte në kuptimin moralo-politik, aq më tepër që unë them që ka dy anë të medaljes, nuk janë vetëm zgjedhjet e 30 qershorit, ka dhe anë tjetër medaljes, drejtësia e re, e formuar, ose kodi apo ligji për drejtësinë e re, ka qenë një iniciativë amerikane e fortë, me qëllim edhe organet e reja të drejtësisë, SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, do jenë dy instrumenta të fuqishme në duart e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian për të goditur kastën politike. Pas 30 qershorit, unë them që investimi amerikan është shumë i fortë dhe këtu është vetë fillimi i një loje të madhe që është shumë e vështirë të kuptohet sot, por që nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës. Shifni ju, hapni, shifni, merrni informacion, në asnjë vend të botës nuk ka ndodhur që një gjykatë e krijuar në demokraci, një gjykatë e korruptuar, por në fundit në simbiozë plot me aspiratën ose me klasën politike shqiptare, i ka shërbyer vetëm asaj dhe kur interesit publik, individit shqiptar dhe kjo klasë e drejtësisë po goditet shumë rënd nga jashtëqytetur vettingu. Më shumë se 50%, rreth 60% e gjykatësve dhe prokurorëve që merren në intervistë nga institucionet e reja të drejtësisë po përfundojnë në largim nga detyrat që kanë, detyrat e gjykatësve dhe prokurorëve, dhe pasaj të jeni sigurt që e kanë rrallë krimin, sidomos me krimin e BGH-s dhe të SPAK-ut, prokurorisë speciale, e kanë rrallën politikan e korruptuar. Edhe zoti Rama, sepse zoti Rama ka në dorë prokurorën e përgjithshme. Gjykata kushtetuese mungon. Pjesa e madhe e institucioneve drejtësisë janë. Nëse ju dyshoni që organet e reja. Jo, unë dyshoj për gjithçka. Nëse ju dyshoni, dhe është e drejtë ta dyshoj kurrë. Unë për vete nuk dyshoj që Rama ka bërë drejtësinë dhe institucionet e reja që dalin nga drejtësia e re, varen nga Rama. Institucionet e reja të drejtësisë do të mbiqyren nga institucione amerikane, europiane, veçanërisht nga drejtësia, nga Byroja Federale e Hetimit, do të mbiqyren, dhe unë them që ata e kanë garantuar pavarësinë për të goditur cilin do. Pse e kanë garantuar pavarësinë? Më jepni një argument. E kanë garantuar pavarësinë sepse ata nuk kanë interes të servilosen ndaj kujtdo të fortin Shqipëri. Të fortet e Shqipërisë janë si kryeministri i Maqedonisë. Para një viti sa, kryeministri i Maqedonisë ishte luani i atij vendi, e dini ju. Këtë e dini besoj, apo jo? Sigurisht e di. Ishte personi më i fortë politik në Maqedoni, ishte kryeministër që bënte çfarë donte, ishte kryeministri i ulur në preherin e Putinit,
ishte një kryeministër i cili kishte një opozitë që merrte deri 20%, Zaevi i sotëm, që është kryeministër, dhe kur erdhi puna, u ndëshkua nga Perëndimi nëpërmjet gjykatave të atij vendi atje, për një makinë të blinduar dhe pas asaj filluan proceset zinxhir. Dhe nuk e pati kush problem që të sevilost atij, të fortit madh të Maqedonisë, i cili mund të ishte i fortë për popullin e tij, që e kishte marrë peng në një farë mënyrë të ardhmen e atij populli, shqiptarëve dhe të maqedonëve, ashtu siç janë tanët që janë të fortë, ata që kanë qenë dhe ata që janë të fortë, por t'jeni sigurt që janë fluss sapuni para investimeve dhe para qëllimeve strategjike që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Kushdo që është kundër vullnetit të tyre, kushdo që flirton në lindje dhe bën parulla, bën propagandë pro-europiane, pro-amerikane, natyrisht nga Afrika, do të jenë objekt i hetimit dhe objekt i gjykimit. Dhe kjo është kuptimi figurativ që kam thënë, po afrohet dita e gjyqit për kastën, kasta e cila ato politikanë që shohin ne është perceptimi, por t'jeni sigurt që piramida e tyre nuk është vetëm politika. Janë të tjerë më poshtë, cilët nga të dy anët. T'jeni sigurt nga të dy anët. Mirë, e keni dëgjuar audiopërgjimet, se ju lutem, më lini të bëjtë ndonjë pyetje. Audiopërgjimet, a i keni dëgjuar? I kam dëgjuar. Edhe të Durrësit, edhe të Durrësit, edhe të Dibrës. Ajo që bën sy tek audiopërgjimet, është e papranueshme që në audiopërgjime personalitete politike kanë jo thjesht komunikim, po duket ka shenja që bën edhe plane ashtu dhe që kanë bën me fatin e zgjedhjeve, por ka një diçka, ajo që nuk shkon. Për shembull, po themi përgjimet e Dibrës. Ajo që nuk shkon është që, dhe është disproporcionale për mendimin tim, është se paraqitet vetëm njëra anë e medaljes. Përgjimet e asaj që është mazhoranca e sotme. Për këtë anë të medaljes, kur është mazhoranca e sotme. Dhe nuk jep. Po të dush të jesh objektiv, nuk është zor të gjykosh edhe të jesh i ftohtë edhe të gjykosh me objektivitet për të nxjerrë të vërtetën. Jo për të rënduar duke favorizuar palën tjetër. Pala tjetër, po të them. Pala tjetër ka po kaq për mos e thënë argjenin më të rënduar, po të dalin përgjimit e palës tjetër, për masat që kanë marrë, për skuadrat që kanë patur, të dhunës që kanë patur ata. Po të dalin pra, po themi për këto që janë konkrete, zotin Ndroj. Këto që janë të vërteta, janë gjysmë të vërteta, të paplotësuar me të vërteta. Se zotin Basha, apo jo? Prokurorin nuk e ka, pak në deri para një vite gjysmë, ju e dini që prokurori i përgjithshëm nuk ishte i Ramës pa dashti fare avokatin, jo zonja Marko, po zoti Lalla. Tani po flas për zonjën Marko. Dhe dosja që diskutohet sot për përgjime ka 3 vjet. 3 vjet, para një vit dhe gjysmë më përpara, pra rreth një vit dhe gjysmë e ka mbajtur sirtare, ka mbajtur Lalla. Pse se nxori? Pra, përdoret në një moment caktuar. Kjo është e keqja. Po jo se ka përgjim. Kjo ka ndodhur. Kjo ka ndodhur, po që të kuptohet, do të nxjerrësh që ti jesh proporcionalisht i drejt, do të nxjerrë anën tjetër me medalje. Se kjo i takon prokurorisë. Pse kishte po marrim rast që thuhet, për shembull, kishte ca të fortë atje në fugon e ku diun, në ato përgjimet që del. Pse ishin ato të fortë? Është më shumë se aq në fakt, po. Dakor, më shumë se aq. Sepse duhet ka pasur më shumë se aq. Të fortit pse ishin? Për kë ishin të fortit? Për kë ishin? Si mendon ti? Hetoi prokuroria këtë gjë. Si mendoni ju? Jo si mendoni ju. Do të thonë logjikisht. Kam të drejtën mendoj. A mendoni se ka pas sa të fortë tjerë atje që to mund të mbroheshin? Ose nuk e di. Unë mund ta ludoj çfarë do lloj gjëje. Mund ta ludoj. Çështja është të fokusohemi. Atëherë, ajo që ngjelet e pandriçuar, dhe që nuk e zbart të vërtetën mbi cilin ne të gjykojmë tamam, është se nuk është dhënë ana tjetër medaljes, nuk është dhënë ana tjetër e dhunës. Dakor. Së zgjedhjeve. Dhe frikës për dhunë prej tyre. Ka patur, ai thon në ato përgjime që thon ju, që megjithëse janë të njanshëm thuhet që shqyr që shpëtova sepse atë tjetër po çubo. E rrah. Edhe gazetari Bild zoti Ndoj, po dëgjojmë interpretime të ndryshme në këtë vend dhe nuk habitemi më. Ju lutem ndalemi në 30 qershori tashmë. Çfarë prisni ju në 30 qershor? Është paralajmëruar që do të kalojë deri në përplasje civile. Nga ana tjetër, opozita jashtë parlamentit ka paralajmëruar se nuk do të lejojë që të zhvillohen zgjedhje. Unë kam mendimin që kjo krizë e kasës politike, majtas e djathtas. Kjo është krizë e qytetarëve tashmë, se po kalojnë në përplasje të bëhemi të përgjegjshëm për këtë pjesë. Unë them që shumë shpejt do ta lexoni dhe ju se nuk është krizë e qytetarëve.
qytetarët kalojnë në përplasje? Qytetarët po kalojnë një moment historik që do favorizohen për këtij moment historik, ndërsa kasta politike, klasa politike, majtës e djathtë, po kalojnë momentet më të vështira të 28 viteve të fundit. Po zoti Rama po merr pushtetin në nivel lokal, si nuk kalojnë moment të vështirë. Ashtu të duket dhe mund vjen keq që nuk e shikoni çik më lart. Ka që arrit shoh, s'kam çfarë bëj. Pra, janë dy këmbë, ta thash në fillim, që mbajnë të njëjtin sistem. Mbajnë të njëjtin sistem. Sistemin aktual zgjedhor, kush e ka bërë? Mbi cilin është sistemi politik. E kanë bërë janë dy këmbë të të njëjtit organizëm. Janë dy këmbë të njëjtit që mbajnë të njëjtin kast. Jeni të sigurt që janë si dy enë komunikuese. Tani, është hera e parë që nuk merren vesh këto. Dhe është fati më i madh për shqiptarët mos merren vesh këto. Me qëllim që kriza për ta të thellohet, me qëllim që goditja për ta, sepse edhe ata po kuptojnë se nuk kanë, më falni se duhet ta përdor këtë shprehje, po vjen një kohë që s'kan vrim ku të futen. Ta keni të qartë që po vjen një kohë që nuk din ku të shkojnë. Nuk din ku të futen. Të gjithë së bashku kanë një problem shumë të madh. Dhe ky problem i madh i tyre është një çështje që do të jetë avantazh shumë shpejt në vjeshtën e vitit këtij viti, do të duket dhe ju do të bëni tjera pyetje në vjeshtën e qoftë të dejmë këtu në studio, do bëni tjetër pyetje dhe do thoni që do të keni një situatë krejt tjetër. Do kemi, t'jeni sigur, do kemi antarësimin e Shqipërisë, hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian në tetor, ndërkohë që organet e reja të drejtësisë kanë filluar punën dhe kanë filluar arrestimet e para, dhe kjo do të jetë kriter që do të plotësohet dhe Bashkimi Evropian do të guxojë që ta marrë Shqipërinë tashmë një Shqipëri ku funksionon ligji dhe goditen politikanët pavarësisht kush janë. Mirë, a do të ishte ndjerë më mirë ju si partia, do të ishte ndjerë më mirë nëse do të kishte një përfaqësim më të madh në zgjedhje dhe të garonit pikërisht me programin tuaj dhe me meritokraci dhe jo në kushte të tilla? Në kushte të tilla që u krijuan nuk janë kushte të cilat në pamjen e parë, po dhe në pamjen e vërtet janë kushte jo normale demokratike. Ku alternativat mungojnë, por nga ana tjetër, kjo është një situatë e krijuar artificialisht nga faktorët politikë. Nuk është një situatë që vjen natyrshëm. Natyrshëm, kjo situatë, në qoftë se do ishte e natyrshme, do ishte mbythje e demokracisë, a dikur do ishte mbythje e demokracisë. Nëse do të ketë Gjakosut të dielën, do të vjoni ta thoni këtë gjë artificialisht politikisht? Uroj që mos të ketë asnjë gjem në lëkurën dhe në trupin e kurpit. Po nëse do të ketë, cila është përgjegjësia që merrni si ju që shkoni në zgjedhje, si ata që nuk shkojnë në zgjedhje, dhe thonë do të bllokojnë procesin? Unë i bëj thirrje shqiptarëve, kudo ku janë. Po vjen dita atyre mos të ndjekin, militantët nuk ke që banë. Militantë janë të verbër, militantë janë pa ndërgjegje politike, ata e duan pa kushte partinë e tyre, por shqiptarët që nuk janë militantë, që nuk janë të lidhur si mishit me thuan me partinë, por janë të lidhur dhe duan këtë vend, mos të kenë probleme ata që nuk duan të votojnë të rrinë në shtëpi. Po ka pas presionin e administratës, zotin Doj. E dini keni qenë vetë drejtor i përgjithshëm. Ka pasur presionin këto, kanë dalë prova. Ata që duan të votojnë, të shkojnë, të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Ata që nuk duan të votojnë, të respektojnë njerëzit që dëshirojnë ta bëjnë të kundërtën e tyre, të rrinë në shtëpinë e tyre dhe kjo në një farë mënyrë është zgjedhje. Është zgjedhje, pjesëmarrje edhe kjo. Mos bojkotimi është një zgjedhje në kondita specifikisht të papara dhe shpresojmë që mos ndodhë kur në Shqipëri kjo që po ndodh. Po unë them është fillimi i fundit të kësaj klase politike kjo që po ndodh. Ose të opozitës, do ta shohim se çfarë do ndodh. Ndërkohë, presidenti Meta ka bërë edhe një tjetër thirrje sot për të vijuar në këtë mënyrë negociatat ose përgjetur një pikë të përbashkët për të mos shuar drejt përplasje, sikundër ai thot në 30 qershor. Zoti Rama nuk ka pranuar që të shkojë në takim, zoti Basha ka pranuar të shkojë në takim. Presidenti Meta, për shkarkimin e presidentit. Nuk e shihni të rrezikshme këtë si situatë? Presidenti Meta është involvuar në krahun politik të opozitës. Hapur,
do të thënë, sepse me sa duket asaj nuk ka alternativa dhe po vjen ajo që është e papranueshme për ta. Po vjen fundi i tyre dhe ka humbur ekuilibrin. Për mua Presidenti Meta, zoti Rama, Presidenti Meta, për mua, deri kur nxorë dekret, ka qenë politikani ndonse. Kam idenë unë që është njëri pak i lexuar, por nga ana tjetër, paradoksalisht, është një nga politikanët më racional që kam njohur në shprehjen e tyre, në qëndrimin e tyre dhe lojtari më i mirë në vorbullën politike shqiptare. Të pamoralshme, por ai ka qenë një nga më racionalet. Nxjerrja e një dekreti, jo vetëm antikushtetues, por që i bën ndesh kodit zgjedhor, dhe këtë nuk e thonë juristët, unë habitem me juristët, unë nuk jam jurist në profesion, po është thjesht, është shumë e kuptueshme. Presidenti Meta me nxjerrjen e dekretit, jo vetëm formalisht, është veprimi i tij jashtë antikushtetues, po veprimi i tij sjell pasojë goditjen ose i bën ndesh në mënyrë flagrante kodit zgjedhor i cili ky ligji zgjedhor i miratuar me 84 vota, minimalisht 84 vota nga Parlamenti i Shqipërisë, i dekretuar prej tij, pra ai ka lëshuar shumë dekrete poshtë me dekretin e shtyrës drejtësisë, sepse kishte nisur veprimin e tij ligji, kodi zgjedhor. Kodi zgjedhor kishte filluar veprimin dhe pasojën juridike të tij. Domethënë ishin caktuar data, kishte filluar koha dhe ai nxori dekretin atëherë kur kishte filluar fushata. Ishin shpërndar fondet për partitë, ishin bërë gjithë infrastruktura zgjedhore etj. Kishte nisur të vepruari kodi zgjedhor në mënyrë drejt për drejt. Dhe unë nuk e di pse juristët nuk e cekin këtë problem. Nuk thonë që, ore, ky jo vetëm ka nxjerrë një dekret pa ligjshëm. Jo, gjykata kushtetuese që ka cekë këtë problem fantastik. Jo vetëm atë, po ky bën ndesh me kodin zgjedhor, i cili është dekretuar po prej tij. Është ajo që thatë ju, sepse është argumentuar si një e mirë që bëhet për interesin e vendit dhe qytetarëve. Në këto momente që ne flasim, sepse duhet përcjellë një lajm të fundit. Në këto momente që flasim, presidenti Meta thotë se pritin takim zotin Basha, ndërkohë që bën apel për përgjegjësinë nga të gjithë palët, që do të thotë ai e ka dorën e shtrirë drejt zotit Rama. Zoti Meta po mundohet të shplaj atë që është bërë pis tashmë, e po mundohet të bëjnë sigurisht mbi palët zoti Meta duhet ta kishte bërë përpjekje të tilla, duhet kishte bërë pa nxjerr dekretin. Mi ka bërë tha. Pa nxjerr dekretin. Jo me letra edhe me korrespondenca, e me Facebookra, por zoti Meta duhet kishte bërë, alarmuar komunitetin ndërkombëtar, duhet kishte edhe vetë mbi palët, në moment që është i njanshëm, pastaj ka drejt kushdo, edhe ju po të ishit, tek shumica, nëse ai me dekretet e tija del hapur dhe del si përfaqësues partije, jo si presidenti i Republikës, pastaj ti pala tjetër që jeni e abandonuar nga roli që duhet ketë presidenti. Por jam në pushtet e kam çdo pushtet? Pavarësisht prej kësaj. Jo, pavarësisht prej kësaj, sjelljen e njanshme të tij, sjelljen prej partiakut të tij, nuk mund ta pranosh ti. Pavarësisht se ke pushtet, s'ke pushtet. Nuk mund ta pranosh, mund të jetë do jetë pa pranosh, unë nuk e di, a do shkoj Rama, po të isha unë nuk shkoj, them drejtën. Dakor. Nëse ti vepron në mënyrë kaq njanshme, hapur, në mënyrë flagrant, duke cënuar jo vetëm kushtetutën, por kodin zgjedhor etj, ti nuk mund të jesh njeriu i përshtatshëm pastaj për të Këtë e gjykon gjykata kushtetuese ligjërisht. Në një vend me ligje e gjykon gjykata kushtetuese. Mos u bëj merak, gjykata kushtetuese do vijë shpejt. Për një muaj. Për një muaj e ka gjykata kushtetuese dhe edhe një trup. Edhe ajo trup e kolegjit zgjedhor është trup gjykatësish. Dhe ajo trup të jetë sigur që janë profesionistë dhe nuk mund losin dot me profesionin e tyre. Unë e kam ditë dhe kam prish shumë ftohtë dhe s'ka pas kur farë. Të gjithë e kanë ditur çfarë vendimi do të merrte kolegji zgjedhor, kjo është sigurt. Sepse ata nuk guxojnë të japin veprimet pa bazuar në ligj, sepse nuk mund të luajnë me profesion as për Ramën, as për Metën. Kemi parë çuditëra nga më të mëdha zotin Ndoj, nuk po lindim sot në këtë vend. Edhe një pyetje të fundit. Nuk keni parë gjë akoma, e thotë zoti Rama këtë. Nuk keni parë gjë akoma. Ata e kanë thënë dhe ata e dinë shumë mirë. Po nuk e kanë si presion ndaj njëri tjetrit. Ta dini sigurt që nuk kanë parë gjë akoma. Kanë nisëm nga zoti Kapexhiu, është mbështetur nga një pjesë shumë e madhe intelektualësh, nga artistë intelektual të fushave të ndryshme, edhe unë, për të
sensibilizuar qytetarët të mos shkojnë në zgjedhje që nuk kanë mundësi zgjedhje, pra me vetëm një parti. Çfarë mendoni lidhur me këtë? Populli shqiptar duhet abandonoj çdo lloj sensibiliteti që shkon në favor të një krahu apo të një krahu tjetër. Populli shqiptar duhet abstrahojë nga ideja kush është në zgjedhje, kush nuk është zgjedhje. Duhet shkojë të ushtrojë të drejtën e tij për të zgjedhur me atë çfarë i kanë ofruar subjektet politike dhe të pavarura. Në qoftë se do të kishte një indikacion, një veprim të mazhorancës për të bllokuar kandidimin të pavarurve, subjekteve politike, qoftë të opozitës e tjerë, atëherë këtu do ishte bërë nami dhe gjithë së bashku ne duhet shpëtojmë demokracinë dhe nuk duhet ta pranojmë. Ndërsa në kohën që asnjë nuk del të thojë që unë u pengova për të regjistruar në zgjedhje, populli shqiptar do të shkojë të ushtrojë drejtën e vet dhe s'duhet merret fare. Keni parë ju, po kanë dalë tashmë disa raportime edhe nga administrata të cilëve u është paralajmëruar që thonë nuk do të jenë më në punë nëse nuk do të marrin pjesë në zgjedhje. E keni parë? Unë s'kam parë. Nuk kam parë. Jo, nuk kam parë që të ketë presione administratës publike, realisht nuk kam parë, është e dënueshme nëse ekziston, nuk kam parë dhe nuk mund të them, nuk mund të them se i vjen dikujt mirë që ta them këtë punë, nuk duhet të bëj fresk kërkujt. Dhe unë nuk kam parë dhe nuk e imagjinoj dot që Partia Socialiste në rastin tonë, në thojza po themi, është komode, ashtu dhe nuk ka pse implikohet dhe përkundrazi unë kam informacion që administrata e Shtetit të Shqipërisë është më disiplinuar se kur në raport me institucionin për të qenë shumë korrekt, për të ka një disiplinë të rritur dhe ju si gazetar mund të shkoni ta shihni gjitha institucion. Ka një disiplinë të rritur për të qenë korrekt dhe për të qenë administrat dhe jo për të qenë për të sjellë rrugëve, për zgjedhje për të bërë fushatë e tjera. Nga ana tjetër. Edhe për fushat ka pas pjesëmarrës, tani mos bëjmë të verë për mos shohim asgjë. Nga ana tjetër, nuk ka vend në botë që administrata e tij mos ketë mendim politik dhe të mos jetë pjesëmarrës në zgjedhje politike. Nuk ka nësi vend botë. Nësi vend botë. Në orarin e punës nuk mund të jetë dhe asetet e administratës nuk mund të përdoren. Por nga ana tjetër, njeriu është qenie në radhë parë, është qenie politike. Kush do ta bëjë nëse nuk bën administrata, nuk do të ketë. Unë nuk them që ti involvohet në favor të partive dhe të përdoren asetet, por administrata e Shtetit të Shqipërisë do i përjashtoni nga zgjedhjet ju? A kanë drejtë zgjedhjen? Po as nuk do doja që të ushtroje presion. Dhe ti hiqej ajo për cilën e mban atë vend. Jo, presioni ndaj administratës ndan gjërat. Presioni ndaj administratës është kriminale. Po flasim për disiplinën. Është kriminale. Presioni ndaj administratës për t'i diktuar asaj. Se duhet ta përmbyllim. Për t'i diktuar asaj preferenca dhe një propagandë kundër vullnetit të secilit prej tyre është kriminal, është e papranueshme, nuk është demokratike. E qartë. Do t'ju ndoj kënaqësi që kisha në studio, faleminderit. Ju falenderoj që më krijot mundësinë që të shpreh disa mendime. Ju falenderoj. Unë ju bëj thirrje, shfrytëzoj rastin, votoni numër 11, Aleanca Arbërore Kombëtare. Është vetëm hapi i parë ose hapi i radhës i rritjes, garantoj gjithë votuesit, kudo ku janë në Republikën e Shqipërisë, që kush do të votojë për Aleancën Arbërore Kombëtare, do të votojë një parti që meriton të rritet, do votojë një skuadër që është e përgjegjshme për fatet e njerëzve dhe shumë e vendosur që mos ndikohet nga politikat e mbrapshta të kujdo krahu qofshi. E qartë, ju falenderoj. Do të shkëputemi në këto momente, shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.